shëndetje nxënës. Sot në orën e muzikës do të mësojmë forma e thjeshtë muzikore minueti. Rezultatet e të nxënit. Dallon ritmin në të cilën luhet pjesa. Bën gjykime kritike ndaj një muzike të caktuar. Komunikon mendimin e vet rreth veprave muzikore të dëgjuara. Përdor një fjalor të thjeshtë muzikor. Fjalë kyçe minuet. Çfarë karakteristike ka pjesa? Çfarë dhon përshtypje mes dy pjesëve që dëgjua? Minueti është një formë muzikore me një strukturë të thjeshtë dhe tre pjesëshe. Është kërcim në kohën 3/4. U kompozua për herë të parë nga Jean-Baptiste Lully në shekullin e 17. Ky kërcim është një vallë klasike franceze me origjinë popullore. Tek minueti, pjesa e mezit quhet trio, sepse në origjinën e tij luhej nga 3 instrumente ose solist. Kjo pjesë paraqet karakteristika të reja melodike. Minueti ishte kërcim çiftesh me stil elegant dhe shumë këndshëm, i cili u përhap me shumë shpejtësi në gjithë Evropën. Më pas ai u zhvillua edhe në gjinitë të tjera muzikore si sonata dhe simfonia. Minueti kanë krijuar dhe kompozitorë të mëdhenj si Bach, Brahms, Beethoven, Mozart dhe kompozitor shqiptar Nikola Zoraqi, Çeskzadeja, Tish Daije. Dansi u krijua nga Jean-Baptiste Lully në shekullin e 17. Ai punonte në oborrin e mbretit Luigi i 14, ku muzika e tij ndikua nga mjedisi i kohës. Edhe në muzikën që shkroi për pjesët e Molierit, vërehet kjo prirje drejt anës së jashtme dhe efekteve që ishin ndër kërkesat kryesore të artit obotar francez. Ai futi muzikë me karakter popullor në krijtarinë e tij. I tillë ishte edhe dansi, që do të ishte një mbështetje e fortë në zhvillimin e artit muzikor francez. Muzika e tij këndohi dhe vallëzohi dhe në shtëpitë më modeste të popullit. Dhe detyra juaj për në fund, mbasi të lexoni një mësim, gjeni informacion dhe kuriozitete nga burime të ndryshme për kompozitorët François Couperin dhe Luigi Boccherini. Punë të mbarë dhe faleminderit.